Ruar qytetar, rezultatet e PISA testimit janë dëshmi e pakontestueshme se sistemi arsimor është në gjendje të mjerueshme. Ministria për Arsim dhe Shkencë, bashkë me Biron për Zhvillim të Arsimit, kanë qenë më të angazhuar në ndarjen e tenderave se sa në përmirësimin e kualitetit të arsimit. Dëshmi për këtë është mungesa e librave dhe mjeteve punuese për nxënësit, si dhe gabimet e shumta teknike dhe përmbajtësore në tekstet që janë në shfrytëzim. Në dy dekadat e fundit, partizimi i skajshëm i arsimit në shkolla është një nga arsyet kryesore për situatën në të cilën gjendemi. Rasti me shkollën e mesme të gjimnazit, që ngeli Parym, dhe shkollës fillore Istiqbal, ku për një vit, 4 herë u ndryshua udhëtësia, janë shembuj të pazarlëqeve dhe luftës mes partive politike. Që gjendja e procesit edukativo-arsimor të vështirësohet më shumë, nuk mjafton vetëm neglizhenca nga pushteti qendror, por edhe qasja agresive e pushtetit lokal ndaj shkollave. Komuna, edhe pse është themeluese e shkollave fillore dhe të mesme, përpos që nuk parashë mjete për përmirësimin e gjendjes së shkollave dhe bazohet vetëm në dotacionet nga pushteti qendror, manipulon me udhëzimet e qeverisë për operacione financiare të dyshimta në kurisë të prindërve. Dy muajt e fundit ushtrohet një presion i madh ndaj prindërve dhe mësimdhënësve për pranim të pakusht të një lloji të uniformave, për të cilat vendimi është sjellur pa i konsultuar prindërit, edhe pse bara financiare bie mbi ata. E pyesim komunën e Tetovës, në cilën vendim të qeverisë thirret për çështjen e uniformave. Kush nga komuna ka bërë marrëveshje në katër sy për uniformat e 15.000 nxënësve, duke anashkaluar prindërit që paguajnë, cila është kompania dhe si është përzgjedhur, kush i prodhon uniformat e shkollave të mesme, shkolla tekstile apo kompania në fjalë, si është caktuar çmimi prej 800 denarve, kur në treg një punim i tillë gjendet me çmim shumë më të lirë. E përkujtojmë komunën e Tetovës se uniformat shërbejnë për çështje sigurie dhe barazie mes nxënësve, e jo për pazare financiare të individve të autorizuar komunal në kurisë të prindërve të nxënësve. Faleminderit.